Vlla dhe motër të begatoftë i madhi Zot, falju Allahut Madhnushëm. A do kalojë dita? Pse ti nuk e merr bereqetin e faljes? A do kalojë java? Ti pse nuk i falesh të madhit Zot? Pse them falja e specifikoj çdo ditë që duhet? Tha në Kur'an, "Wa aqimi s-salah, inna s-salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar." Tha falen namazin, ça bën namazi? Një nga mrekullitë e namazit se ka shumë. Tha namazi të largon nga veset e shëmtuara dhe gjërat e këqija. Wa la dhikrullahi akbar, vazhdon ajeti. Tha, përmendja e Zotit është më e madhja. Zhduken veset kur Zoti është prezent. Sa përmend madhin Zot ikën shejtani i mallkum. Sa përmend madhin Zot dhe ecën me jetë islame, ikin veset njëra pas tjetrës largohen. Tha wa aqimi s-sala, tha faluni o njerëzit e mi. Inna s-salate tenha anil fahshai wal munkar. Tha duke u fal do të largoheni nga bota e keqe, e veseve, epsheve të këqija, gjërave të shëmtuara. Wa la dhikrullahi akbar. Tha përmendja e të madhit Allah është gjëja më e madhe që ekziston.